në fakt ne këtë kemi diskutuar shpesh edhe me vëllezërin tonë edhe zotnin tonë drejtuesit e bashkive islame të trojeve tona, të cilët padyshim e dinë këtë shumë mirë edhe janë të kësaj fryme edhe punojnë për këtë frymë patjetër. Thjesht duhet që disa projekte të mira dhe të dobishme që janë vendosur në shinat e kësaj fryme këtu e dekada më përpara me u pa me u vendos në tryes siç duhet edhe me u ndjek pak më me përgjegjësi dhe pak më me vendosmëri për ta pas një shërbim të tillë muslimanëve të trojeve shqiptare. Patjetër, sepse kjo na bën mirë të gjithëve, edhe në shumë drejtime, edhe rregullon shumë çka nga aktiviteti fetar, e sidomos thirrjen islame në trojet tona e vendos në kushte më optimale për të ecë përpara dhe për t'ju ofruar njerëzve në mënyrën më të mirë dhe në rrobën më të pastër dhe më të denjë për vlerat e saj.